Policia e Tiranës ka sekuestruar pasuri të palueshme me vlerë rreth 1 milion euro që dyshohet se e kanë burimin nga veprimtari kriminale në fushën e narkotikëve. Konkretisht janë sekuestruar 2 vila në Dobresh në Tiranë, vlera e të cilave arrin rreth 1 milion euro. Në kuadër të operacionit vilat u bë mundur ekzekutimi i vendimit të prokurorisë pranë gjykatës së shkallës së parë të juridiksionit të përgjithshëm Tiranë për vendosjen e sekuestrës preventive ndaj pasurive të palueshme në emër të shtetasit Fran Merdhoçi, 57 vjeç dhe familjarëve të tij. Nga veprimet hetimore dyshohet se pasuritë e sekuestruara e kanë burimin nga veprimtaritë kriminale të kryera nga shtetasi Fran Merdhoçi. Gjykata e shkallës së parë për krimet e rënda në Tiranë ka dënuar 57 vjeçarin në vitin 2018 me 10 vjet e 6 muaj burg për veprën penale trafikimi narkotikëve, kryer në bashkëpunim.